بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ميمن الله بشروسه بشر برسد فلن دائم فلوتي شوفت الله كيوسة تجلسيس فاشة تشفتي من زودة شوفت من درقوين طول محمد صلى الله عليه وسلم تندروور لازر لمودر بسمتار الله مدروور كبر دي ساكوتة وچانتا ditë të veçanta dhe muaj të veçant, ku mirësia, mëshira, begatia dhe falja ti është shumë më e madhe se sa në kohë tjera të vitit. Për këtë arsye Allah i madhëruar e ka bërë ditën e xhumës ka dalluar nga gjithë ditët e tjera. Ka dalluar disa net të veçanta, ka dalluar disa ditë tjera, siç është dita Arafatit, dhe ka dalluar në mesin e muajve, muajin e Ramazanit, i cili është muaji në cilin ka zbritur Kurani. Dhe është muaj më i madhërushëm, është muaj më i begat. Është muaj ku mëshira dhe mirësia, begatia dhe falja Allahut asnjëherë nuk është më e madhe se sa në këtë muaj. Vetë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ma ka lajmëruar duke thënë se Allah i madhëruar ka bërë disa kohë të veçanta. Dhe kërkoni para humbtorit dhe gjumoni ato kohë dhe përfitoni prej tyre. Pasi që është dita xhuma, dita Arafatit, natë të tjera dhe muaj i madhëshëm Ramazanit. Nga si jemi në muajin e Ramazanit, nuk ka dyshim se të përjetosh këtë muaj dhe të përfitosh prej tij, nëse dikush me të vërtetë dëshiron që të rregulloj veten e tij, e të ndryshoj diçka te vetja e tij, nuk ka kohë më të përshtatshme, e kohë më të begat, e kohë më të mirë se sa muaji i Ramazanit, muaji i agjërimit. Është një muaj ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka treguar se çdo punë e mirë ka dëmt. Por çdo punë e njeriu të shtetia, përveç agjërimit, ai është i Allahut, siç është thënë në hadith kutsi, dhe vetëm ai e shpërblen atë. Përsëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka thënë që agjërimi është i Allahut dhe askush nuk e di shpërblimin e tij, pra të agjëruesit, përveç Allahut madhëruar. Por çu të ndryshoi njeriu, sigurisht që ka disa kushte. Allahu madhëruar, i cili është krijuesi, na ka treguar në Kur'anin familjar duke thënë Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë gjendjen e tyre. Përsëri Allah i madhuar nuk ka treguar se i cili është krijuesi në dorën e tij gjithçka. Ai din të tashmen, të ardhmen dhe din çdo gjë. Dhe asgjë nuk bëhet pa lejen e tij, na ka treguar, na ka urdhëruar që secili prej nesh të shikojë se çfarë ka përgatitur për të nesërmen e tij. Çfarë ka përgatitur për atë ditë kur të dalim para Zotit? E Allahu i madhëruar kur na thot: "Ja ju alladhina amanu, ittaqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad." O ju që keni besuar, keni frikë Allahut dhe shikoni çfarë keni përgatitur për të nesërmen, pa për ditën kur dalim para Allahut. Ai na tregon vëmendjen se ajo ditë nuk është ditë e lehtë. Dhe që njeriu të ndryshojë veten e tij, të rregullojë veten e tij, nuk ka dyshim se muaji Ramazanit është koha më e përshtatshme, është koha më e begat. Dhe është koha ku njeriu me shumë lehtësi dhe me pak vështirësi e mund ta ndryshojë veten e tij në mënyrë më të mirë. Allahu i madhëruar për na treguar se në këtë muaj njeriu me të vërtetë duhet të kthehet tek ai. E duhet fillimisht të pajtohet me Zotin, me krijuesin e tij. Duhet që njeriu ta përkujtojë sa më tepër Allahun e madhëruar. Mënyrë që pastaj ne të fitojmë atë mëshirën, faljen e begatinë e Zotit Azza wa Jall. Allahu i madhëruar thotë në Kur'an: "Fadhkuruni adhkurkum, washkuruli wala takfurun." Më përkujtoni mua, unë t'ju kujtoj juve. Më falendroni edhe mos më mohoni. Pra, duhet që njeriu gjatë muajit Ramazanit, që e pa që duhet bëjë është të pendohet tek Zoti i madhëruar, të kthehet tek ai. Vendohet me një pendim të sinqertë. E me një kthesë të sinqertë, ku të drejtohet krijuesit e tij, Zotit e tij, që t'i kërkoj falje, që t'ja pranoj pendimin e tij, e t'i lutë Zotit të madhruar që t'a bëjnë prej besimtarëve të mirë, t'a bëjnë prej atyre të cilët përfitojnë prej këtyre mundësive që Zoti i madhruar i ka dhuruar për robët e tij të bindur. Nuk ka dyshim se çdo njeri është gabimtar. Pa ne me afrimin tek Zoti Xheleshanuhu, ne nuk pretendojmë se do bëhemi melek, do bëhemi engjëj. Por ne duke afruar tek Zoti i Madhruar kërkojmë që
përfitojmë kënaqësinë e tij, përfitojmë mirësinë dhe begatitë e tij. Nuk ka dyshim se gjithë jemi gabimtarë, gjithë bëjmë gjuna. Dhe kanë, për këtë në kanë emurë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë, çdo njeri është gabimtar, dhe me mirë gabimtar është ai që pendohet. E gjëja e parë që do të bëjë njëri në muajin e Ramazanit, që të pajtohet me Zotin e tij, është të kërkojë Zotit falje dhe të pendohet tek ai. Pastaj, duhet që njëri të fillojë prej atyre gjërave të cilat Allahu i madhruar i ka urdhëruar që të bëjë. Një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pa një hadith ku cina të rgon, se Allah i madhruar thot, ma zhe nuk mund të mafrohet robi im të kun, përveç që ma ata që ja kanë bërë obligim. Pra, njëri ju, dhe besimtari, robi bindër i Zotit, afrohet të kryusi ti, ma ata gjëra që Allah vetja ka obliguar. Pas ta i thot, dhe vazhdo në robi im të mafrohet me gjëra vullnetar, me gjëra na file, dhe e sa ta dua. Kërësore është që njëri ju, një që të pajtohet me kryusin e ti, që të të mirësit e begatit e tia, është që të filloj, pra pajtimin me Zotit të filloj, me kryen atyre obligimeve. Nuk ka dyshim se muaj Ramazanit është muaj që njëri sot do që të marrë përsi për diçka ta kryej, Zotit ja lëtësën atë. Allah i madhurë ka thënë në Kur'an, yuridu Allah bikumul yusr, wala yuridu bikumul usr. Allah dëshiron për ju lehtësim dhe nuk dëshiron për ju vështirësi. Pra, le të fillojmë kushdo qoftë, ai dhaj që cili nuk i ka kryer më përpara këto detyra, le të fillojmë me fillimin e muajit Ramazanit, le të vendohet të fillojnë të kryejnë këto detyra pa të pajtohet me Zotin e tij. Sepse po arritje të pajtohet me Zotin, e të fitoj kënaqësinë e tij, nuk ka gjë më të mrekullueshme në këtë botë dhe në botën tjetër. Vëllezër dhe motra besimtarë, Allah xhaleshanuhu kur e don një njeri, më thon, ai njeri kur është në rrugën e drejtë, i cili është pajtuar me Zotin, i cili ka marrë angazhim që të kryej këto obligime, Allah i madhuar ka thënë, kur Zoti xhaleshanu e don një njeri, ai thret melekët e tij që kanë rreth dhe i thot, unë dua filanin dhe dua jeni edhe ju. Pa kur Zoti me nëse Zoti na don ne, Zoti gjithmonë i don robët e tij. Na don ne, domethënë nëse ne i bindemi atij, sigurisht që Zoti na don ne. Pra ta imagjinojmë se cili për nesh kur Zoti nëse kemi arritur ne me veprat tona, dhe me sjelljen tonë, me moralin tonë, që Zoti na duan, na doj, dhe thanë, ai thret me lekët e ti e thotë, unë e du filani dhe duaj e dhe ju. Pastaj me lekë, thrasin një rreth tjetër, i japin myshde ose i thrasin njërzit e tokës, i thojnë, Zoti i madhruar e dënë filani, edhe ne e duam e të dhe i duaj e në të. Dhe me thanë, përhape gjithandej, lajmi se Zoti Gjeleshan më dënë filanin dhe me të vërtet, ai njëri mbulohet me mirësi i begatit për Zotin. Por kjo arrijet për mes pajtimit për Zotin. Dhe me thanë, për mes rrugës që Zotin ka përcaktuar. Me thanë, ma zhjën nuk mund të ma afrot robit e kun, përveç që ma ta që ja kam bërë obligim. Cilat janë ato obligimi? Êshtë falja peskove të namazit. Êshtë agjerimi sak i mujtë Ramazanit. Êshtë kryer haqit për ata që kanë mundësi. Êshtë dhënja zeqatit për ata personet dhe cilat me të vërtet kanë mundësi. Por duhet që Ramazani nuk... Allah i madhur nuk ka kërkuar prej nesh, jo vetëm prej Ramazanit, po asnjë prej obligimeve të tjera që ne t'i kryejmë në mënyrë mekanike. Thjesht duke thënë ose duke pretenduar se i kemi kryer atë. Mënyrë që ne të fitojmë këtë mirësi të begatit Ramazanit, e këtë pajtim me Zotin, e këtë dashuri të tij, e këtë mirësi të begatit të tij, nuk ka dyshim se ata agjërimi duhet të bëhet në mënyrë të plotë. Allah i madhur të mësharrojmë se nuk ka kërkuar prej nesh që ne gjatë muajit Ramazanit të qëndrojmë pa ngrënë dhe pa pirë. Por, bashkë me këto ndalime, ose privime prej këtyre gjëra të cilat janë halal në fakt, në një kohë të caktuar, Allah i madhruar ka kërkuar që njeriu të duroj, njeriu të sillet mirë, njeriu të praktikoj moralin, vullnetin, të praktikoj durimin, të praktikoj me të vërtet atë mbajtjen e mëlefit. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nuk është agjërim prej ndalimit të ngrënjes dhe të pijes. Por agjërimi është ai që ndalohet prej fjalëve dhe veprave të këqija. Dhe na ka tregën vëmendje duke thënë, ndoshta shumë prej njerëzve nuk kanë nga agjërimi i tyre përveç se etjen dhe urinë. Dhe më thanë, nëse nuk janë larguar prej fjalëve dhe veprave të këqija të kota, ai nuk është agjërim. Por leta analizojmë pak. Nëse një person për 30 ditë me radhë
i cili dhe agjeron, pa ndalot prej ngrënjes dhe pijes. Dhe për 30 ditë më rallë, ai ndalon vetën e ti prej fjallë dhe veprave të qira. A njëri e ushtron vetën e ti ose praktikon vetën e ti me durim. Dhe, si shtë të pejgamberi alesëram, nëse dikush, pra kur i agjerushëm, nëse dikush të shoha nëse të fyën, ti thuaj unë jam agjerushëm, unë jam agjerushëm, unë jam agjerushëm. Dhe thë që nëse e praktikojmë një gjë të tillë për 30 ditë, nuk ka dëshim se ne me të vërtetë rregullojmë veten tonë. Ne fitojmë këtë dashuri të Zotit, ne fitojmë këtë pajtueshmëri me krijuesin tonë dhe kur të arrijmë këtë asgjë, është fitimi i ynë më i madh në këtë botë në botën tjetër. Kjo është ajo që kërkohet prej nesh. Që vetëm ti kryejmë këto detyra, por të përfitojmë prej tyre. Pra, jo vetëm të agjërojmë, por të përfitojmë prej agjërimit. Sepse, siç e përmenda në fillim, askush nuk e din shpërblimin e agjërimit përveç Allahut të Madhëruar. Dhe më thënë, është një shpërblim që as kërkuj, as një njëri nuk mund t'i shkojë në mendje se sa i madh është shpërblimi. Mjafton që Allahu i Madhëruar ka thënë, agjërimi është imi dhe unë e shpërblej atë. Po kjo i ndër, kjo i mjafton si nder, edhe si mburri një agjërusi, që Allahu i Madhëruar ka thënë, agjërimi është imi dhe unë e shpërblej atë. Pajtueshmëria siç e përmenda është përmes rrugës, përmes asaj që Allah xhaleshanu ka obliguar. Asgjë nuk mund të më afrohet rrugën tek unë, përveç se ata që ja kanë bërë obligim. Namazi, të cilin Allah i Madhëruar së bashkë me obligimin e tjera, i ka caktuar vetëm për t'ia lehtësuar njeriu hallën të lashtë të jetën e kësaj bote. Të cilat, pra gjitha këto obligime, Allah i Madhëruar ne ka ngarkuar vetëm që ne të arrijmë kënaqësinë e tij, përfitojmë dashurinë e tij, mëshirën e tij, faljen e tij, e begatitë e tij. Asnjëherë të mos mendoj njeriu se mund të arrijë të krijojë diçka ose të shpikin një sistem jete më të mirë se sa atë që e ka caktuar krijuesi. Allahu i Madhëruar thotë në Kur'an: "E la ya'lamu man khalaq?" A nuk e din ai që ju ka krijuar? Pa nuk e din ai që ka krijuar se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe? Prandaj asnjëherë prej nesh të mos mendojnë që duke larguar nga rruga e Zotit, duke caktuar disa ligje të tjera, disa forma të tjera të jetës, do të shpëtojnë apo do të lehtësojnë vetes jetën e kësaj bote dhe jetën tjetër. Është e pamundur. Krijuesi, në dorën e tij që është gjithçka, ai që krijoi gjithçka në mënyrën më të perfekte, ai e ka ditur dhe e din se çfarë bën dobi dhe çfarë bën dëmir. Të mos harrojmë se Allahu i Madhëruar thotë, e ka vendosur si ligj, e ka vendosur si kush, nëse ne duam të marrim ndihmën e Zotit dhe mbështetjen e tij, ne duhet në rallë parë të jemi ne në pajtimin me Zotin tonë. Ne jemi ne të rregullt e të bindur, e të jemi ne ata që i zbatojmë ato urdhët e tij. Nëse veprojmë një gjë të tillë, me të vërtetë Allahu i Madhëruar ka garantuar duke thënë: "Qul in kuntum nëse e ndihmoni Allahun, atëherë Allahu i Madhëruar ka për t'ju ndihmuar edhe juve." Pra është kusht dhe ligj që Zoti i Madhëruar ka vendosur. Do thënë, nëse ndihmoni Allahun, nëse jeti në rrugën e drejtë, nëse i zbatoni obligimin e tij, nëse ecni ose jetoni në atë mënyrë që unë ju kam caktuar, pa që Zoti na ka caktuar për ne, atëherë me të vërtetë do të marrim ndihmën dhe triumfin e Zotit të Madhëruar. Nuk ka dyshim se edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë shumëta, por për treguar se mund të pyesin dikush, "Po cili është ky pajtim?" Pra, çfarë kërkon Zoti prej nesh? Një përmbledhje të shkurtër. Një njeri shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Më tregu për një punë të cilën nëse e veproj do të hyj në xhenet." Pejgamberi alayhis salam i tha: "Allahu i Allahut mos e shoqëro atij asnjë gjë. Fale namazin farz. Jep zakatin farz, pa që është i detyrueshëm. Llagjër mujin në Ramazan." Beduini, pa kësi pyeti, ky nomadi, tha: "Pash atë që shpirti im është në dorën e tij, pra u betua në Zotin e Madhëruar. Nuk kam për të shtuar gjë këtyre që më the." Kur beduini u largua, pejgamberi selam tha: "Kush dëshiron të kënaqet duke parë një njeri për xhenetin, le të shikojë atë person." Pa ky hadith e përmbledh se cili është pajtimi më i mirë për Zotin e Madhëruar. Të kryesh paktën minimumi, namazin e detyrueshëm, i cili është 2 rekate në sabah, pastaj 4 rekate në drek, 4 në qindi, 3 në akşam dhe 4 në yatsi. Po këtë të kryen, a mundin se cili për një sot që t'i kryen në njërën me të përpik më të sakt, është e pa mundër. Pra ne kryen me sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasta i tha, zekatin e detyrueshëm. Pra,
të pastrosh pasurimat përqindjes e Zoti madhruar të ka ngarkuar nëse arriti atë nivelin e pasurisë 2.5% dhe të agjërosh mujnë Ramazani. Dhezet dhe motra besimtar, Allah madhruar është i mëshirëshëm, është falës, përnuës i pendimin, mjeftën që robi ti të kthehet tek ai, e ti drejtohet ati me një pendim të sinqert, e ti kërkoj falë sinqerisht nga thellësia e zemrës ti. E nuk ka dëshim se muaj Ramazanit është muaj më përshtatshëm, koha më e begat, kur secili prej nesh të rregulloj veten e tij, rradh par kundrejt krijuesit, kundrejt Zotit të madhëruar. Pastaj të pajtohet me gjithë njerëzit e tjerë, me familjen e tij, me farefisin e tij, sepse nuk mund të jemi agjërueshëm dhe ne të jemi i dhmueshëm me dikën. Ne nuk konsiderohemi si agjërues, cili përfiton as shpërblim të madh, nëse ne kemi mëri ndaj dikujt tjetër. Nëse ne sjellemi me fjalë Zot na ruaj edhe me veprat e këqija ndaj dikujt tjetër. Në mbyllje, për ta bindur secilin prej nesh, ose për ta bindur atë njeri cili ka dëshim në veten e tij, ose akoma nuk është i bindur sinqerisht se duhet të zbatojë atë obligimi që Allah i madhruar i ka obliguar për të mirën e njeriut. Sepse nëse ne arrim ta bindim veten tonë për diçka, nuk ka gjë që na ndalon nga veprimi i saj. Kështu ka kryer Allah xhaleshanu njeriut. Po mbylli një histori shumë interesante, ku një djalë i ri, djalosh, shkon për të pyetur një dietar të kohës së tij, cili quhej Ibrahim ibn Adhem. Pa një djalë i ri i cili akoma nuk ishte i bindur në praktikimin e këtyre obligimeve që Zoti e ka caktuar për të mirën e njeriut. I thotë kështu: O Bu Ishak, që quhej Ibrahim ibn Adhem, jam një djalë i ri, por nuk jam praktikues, jam shpërdorues i vetes time. Pa nuk ja di nimetin, ose nuk ja di begatin jetës që më ballon Zoti xhaleshano. E mirësinë që ballon Zoti që ato jam i shëndetshëm. Prandaj më tregoj diçka që të ndaloj dhe të shpëtoj zemrën. Dhe më thënë të shpëtoj në këtë botë në botë tjetër. Ibrahim ja kthe. Në qoftë se pranon nga unë 5 gjëra dhe mundesh ti realizosh ato, nuk ka për dëmtuar asgjë tjetër. Por nëse ti arrin ti kryesh këto 5 gjëra, atë me të vërtetë je personi më i mirë dhe personi i cili do të fitosh do të shpëtosh në këtë botë në botën tjetër. Ky djalë i thotë, "Mi tregon, po Bu Ishak, po Ibrahim." Ibrahim ibn Adhem i thotë, "E para, në qoftë se dëshiron ti mos i bindesh Zotit, pra ti mos i bindesh Allahut, krijuesit tënd, atëherë mos pano të hash prej furnizimit të tij, prej rrezikut të Allahut." Do thonë, ti nuk mund të bindesh Zotit, atë dhe furnizimin e tij dhe rrezikun që Zoti ka krijuar mos hap prej tij. Ky djalë i thotë, "Prej nga do të ha, kur çdo gjë që është në tokë është prej rrezikut të Zotit, është prej furnizimit të tij." Pra mund të ekzistojë diçka që nuk ka krijuar Zoti që lëshon në asnjë mënyrë. E dyta i thotë, "A është e bukur i thotë Ibrahimi? A është e bukur që ti o njeri, të hash për rrezikut të Zotit që lëshon, pra prej të mirëve të tij, prej begative të tija dhe të mos i bindesh atij?" Thot, me të vërtet nuk është rregull. Atëherë më tregu për dytën. Nëse dëshon të mos i bindesh Zotit, atëherë mos bano në tokën e tij, për atë që ka kriju Zoti. Por a mund të ketë diku një vend në tokë apo në qiell apo do tjetër që të jetë vend i cili nuk e ka krijuar Zoti më dhuar? Djaloshi thot, "Kjo qenka më e madhe se e para. Kur dihet se lindja dhe prindimi dhe gjithçka mes tyre është e Zotit dhe ajo ka krijuar." Ibrahimi i thotë, "Po ti njeri, a është e bukur që të hash rrezikun e tij, furnizimin e tij, e të banosh në tokën e Zotit, po i qiet edhe i sigurt, të mos i bindesh atij?" Djaloshi tha, "Jo." Por më tregu për të tretë. Ibrahimi ibn Adhem i thotë, "Në qoftë se dëshon të mos i bindesh Zotit, të jetosh me rrezikun e tij dhe në tokën e tij, atëherë shkoj gjej një vend, cili nuk të shoh Zoti dhe aty bëj gjuna." Pa mos i bëj gjuna hap të Zotit, po gjej një vend ku nuk të shoh Zotit. Djali i thotë, "O Ibrahim, si mundet kjo gjë, kur Zoti i Madhuar din çdo gjë, të dukshme dhe të fshehte?" Dhe Ibrahim ia kthen, "Po ti djali, a është e bukur që të hash rrezikun e Zotit, e të jetosh në tokën e tij, e ti bësh gjuna atij, dhe ai të shkon, pa kudo që të shihesh, në kudo që të dukesh, ai të shkon Zoti i Madhuar?" I thotë, "Jo." Atëherë më tregon për të katërt. Ibrahim ibn Adhem i thotë, "Kur meleku i vdekjes timit të vi të marr shpirtin, thuaj më lër edhe pak. Me le dhe pak a fatë sa të pendohet, me një pendim të sinqert dhe me një pendim të sinqert dhe të bëj veprat mira për hir të Zotit të Madhruar." Djali thotë,
Atje nuk e pranoj, djali thot, melekit nuk e pranoj prej mejt këtë gjënë. Dhe më thënë, melekit i vdekjes nuk pranon as kujt i apin a fat. Kur t'i vinë e gjeli e mërë shpinë dhe nuk e pyt, a je gati se nuk je gati. Ibrahim i thot, po ti djali, që ose ti nuk mundesh të ashtysh sa do pak shastin e vdekjes, ku të pëndohesh. Di që kur ajo vjen nuk shtyhet, atje si mendon se do të shpëtosh? Djali i thot, më tregon pesë. Në ditën e kiametit, thot Ibrahimi, kur rojët e gjehenemi dhe rojët e zjarët e vinë për të dërguar në zjarë, mos pare të shkosh me ta. Djali e këthen, unë kam lexuar, po kam mësuar dhe di që meleket e gjehenemit nuk të pyesin ti atë bëvishë, po ju po të heqin zvarë. Atjeri thot, si me ndonë se të shpëtosh oti djali? E thot, me mjaftën këtë që the, dhe me të vërtet kjo djali ri u pëndu, tek Zoti Gjeleshanu me një pëndim të sinqerë, dhe ju këthy rrugës e drejt, rrugës e kryrës e obligimeve, të bë njëri i mirë, i ndershë, në moralshëm, dhe shpëtoj veten në këtë botë dhe në botë të tjetër. Pandaj vëllezër dhe motra besimtar, me të vërtet këtë janë disa fakte logjike të cilat se cili për nesh du të mendojnë. E muaj Ramazanit është muaj më i mirë për të menduar, dhe për të medituar, dhe për të kthyer tek Zoti Gjeleshanu, dhe për të pajtuar me të, nyshi, kushdo qoftë ai, nëse don të shpëtojë në këtë botë dhe në botën tjetër, të shpëtojë veten dhe familjen e tij, dhe njerëzit e dashur të tij, nuk ka rrugë tjetër përveç së rrugës që Zoti e ka caktuar dhe e ka planifikuar. E lutem Allahun e Madhruar, ta pranojë agjërimin, ta bëjë për atyre të cilët më të vërtet janë të kujdesshëm në kryen obligimet e tyre së pari, pastaj sa më tepër shtojnë ato nafilet e vullnetarët, Zoti më pranoj veprat e mira. Në pajtoft, edhe bëhë për atyre cilët mirësia, begatia, dhe mëshirë Zotit më mbuluar. Amin, walhamdulillahi, rabbil alamin.